duke prezentuar për para jush aktorin e më i njohur të humorit kosovar, Rasim Thaçi. Cima. Qish qen ku ish më zvet? Qish pik qishin du qen atë njës pik qishin? Dera por ku poktu mja lohëm qenit. Allah, Allah. E mi qitë parfe, me lohëja në e sanit. Një veçat e një gjithë më tonë tërt urzu palidi shumë me këtë me rapsudin e zime kon. Skur jenë gjakë. Vrrrr, thash, minimum dhe. Na halo jena që vlo kim djenja shpirt nërë, halo njërisit, s'kur jenë gjaka i qërmoni shkon fitën e jenë mulimen, i rën i shkon, thash, kape më rënë verë, a i rënë vjerit kilat, erë i Mahmut, i e tha e kon morën, a ta më drejt që i morën, se i Mahmut ju po operacijat me zërës qërë, me syza zërë, e një, edhe, kërkush në një mëjë, janë isa qërmonisht, e bre, qërmanën, a një mimun, a të sëni, kush nuk në qyri, s'kishin djenja dhoktu, nëse t'i kura ma gjysur e t'i kusha ne e morën e kisane. Një qenë që atjet dhe një valicije t'i rao në shkëllum një mi e pesi vetë mas qeni. Shka o puna të dalim, një shka të këllja ish puna bash. Kër edhe këtu, më thanë qërë rasim, thasë dhe po testa këtu më në qenë thaj ka punë. Tha po është dhëtëm, tha, edhe pse kini vizë, tha rrinë urtha, se këtu një vizë, tha minë herë, tha, si jo kultur, tha, edhe ju e dini mirë që na këtu kim këtë autoritet, si po thesha albanisht ku është një fjollë me shë s'pe përmeni pse nuk e di ku shikofoj s'po hina mane a i kini ju thrit a i kanë dë maheret që kishin pas punu këtu s'ki shfaj lota kini shiko kërbona gjithë ditën e lume va pasha i që qështet ja edhe ka për shpeshin e një unën e lune se një unën e lune kështë dhe edhe që është të tujnë e një falicjeni, shkohë sen e këmë qyri, një orim qyri, e dita se pse Gjermot ma shumë një dojnë juve trive se këta të bëshmit. Se këta të bëshmit, një me këshin pas punu e kështu, pa hakikat. Mirë po, më së preken, s'kanë ditë gjumë edhe në kompitrunit ma trash. E takë për juve po thënë i halbani shbasit, thash njojtë për njojtë, njojtë, najtë, najtë, thash, jojtë, thash, tajnë tri, thash, se tajnë ma, thash, kanë tru ma mi, thash, e shukon në nënë, se për mësë një gjumë shumë ma shpejt, një dojë jam 30 vjetë kanë e tu, ajnë e qekichen, ajnë e sharën me 30 vjetë. Ha? Kanë? Po. Me e këna prua? Ani, ani, hajtë, bon, një mështani. Jo, jo. Ja me s'ki gajde, kur vje puna për më këthyjë, në thonë vetë, më këthyjë, nuk është dhokë, ja lo. Ka njërës, nga një vlasni dhe mutra. Pse po thëmë to? Vetë do e sëmi, thë ke gjemoni, u duke mja spjegua, sëmi të kuro bëjke nërvës, e këtu po bëshin nërvës, si spja qeshi, ama a djetë minë herë, a i thani mos. E o thë ke edhe sahatin aty në të bëjke, i sahatën, a i po vëva, a krepen vogden, a krepen madhen. E për e të hatërishim o skovat. Edhe të këtë nëjtë edhe të peshën një qasi qyrë, figove, po më qyrë, po më qyrë. Isha me isha habite, po është i përdo më më qyrë, dhe të në sykoj zonë. Ta shka komare. E, pasha kuronin, e, cim. Vas? Ha, e, tha, s'ko ka me unë një koqa, ma shkidoj një kërë. Dikura, tha, dhe se s'ko kuptim, tha, shane, më të fitash. O, gjoj, pa e kontar, se unë jëmë qaj. Cima, ti dhe me po hajgore. E, ti ta pasha zirë, dhe, e, si mune ty të këmë sana. Qfar sana o ki mërë, kam e në televizor të herë. Thasht po që aty në tabut që ora të dhe. Më rrugë e të thasht, hajde në telefon, thasht tiri me grunë, ishtë tiri një 10 markë, këtë i kuqët 10 markë, ta mënë, halë! Po, interesant më kanë, ti këtë sene pa lidhe. Halë, grua jeti? Pa, vëllë ati, që po danë? Ka qysh Ibra jemi e qa po përni qysh është atë tonë, qysh në ta, sena, o kona, kush moa, mëse kona e farë delegacioni atë peta. Je i finjera në këhaj. Hajë, fa se s'kom bati. Fa shkadore t'i grupë, që pëm gutë ka shpejt. Ti gjithë për pora këna fullë, diri qërë dhët, fa shë mash, dhët, marë, fa shë. Hajë, nejë, sa mahinë, pësë nga t'inë, s'mi atë ditën e mirën. Fa shë, hej, qa pek të zgutë. Kërë ti kura mas një 10 sekundove, fa shë t'i grupë, ku shë gutë, Artoni. Që shë Artoni 10 vjeqë? Fa jë e u hapita, tam lazia orë. Fa shë tam lazia, jë t'ashtë Artoni, ne ku pasë. Pagune pa ortu, thash, e për 6 mujtë. Një me u habita kybre, apo struja gjia. Thash edhe struje dhe ku pas pagune shumë maherë për mes në orë atur. Ja, kë bërlot gjia. Thash, për dhe bërlot, ja, ja, një kura qova telefoni se por, si përmdo këtë nuk ishin vargiza tje. E kështu që edhe juve më të lasni, që një një atje një shka, përse meri, se shokojnë e telefoni, shokojnë e mësi, piti pak si rrapshin. Bolem n
si farë demokrati, po më hini një farë, më hini një farë kërinja, në kjore u kodla dhe në dhe. Në qatë nërgozë, shkuve në farë kofa atje dhe, thash, ajne viski. Vas? Viski. Zharavën. Zharavellën. Mërk, së përk. Gut. I quve një dy. Halo, mis në visë kërë një uni. Gëtëm tak. Y, thë shkon kjo mërë kështu. I dy një gjynë të vahë një që të nënë hunë një në vesh një rikëj. Thë shëjë që kjo unë gjatë të tha. I turistën? Thë po turistën, thë shkëma kushë një këshqiptarellën. I drevita e uren që nefën lisën shpja jamën. Kështë e kom e orë të ne. Kërë e rëj, unë gjatë të. A, turistën, gud, gud, gud. Vërsh, gud, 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 E u bre thash, i dy një gjyët, thash t'i shkon femën, thash njëri, po që kjo t'i shka të mëmbon. I ka magneti kura ka dole. Kërikin, o, dhe një muskullus, gut, dhe si sportisten. Thash po, sportisten, këtë një herë. I jam urtare në futbalën, kokën. A, aj? Thash jo, thash të smuj, aj, thash të ka të dhe që këtë një herë. Që shë pëdëni, a pëdëni me kryo me kom? Që një me kryo një me kom? Të një herë e hongësha dhe hekin, po. Gjeni masi një futbolë që të ma përkujtujnë. Një farë veni, ju e dini shka të më dhe muri gjallë, kur shutuhet, muri gjallë, kur është pallë. E të në rina që shtu. Tupi ati ju e dini për mes me vanë gullë. Aja është ven pozita ma e keqe që të futbaljeri se të në rinë shkretit e të në thujnë, a thukur në të tja hena i tëtë. Të në rinë që shtu. Ves një unë shka ne që shtu, po me dërë për masë. Dihet që ako vorë, ako përbatë. Nese pas ju ka dikë që ako vorë, a petë për që ako vorë i të. Tha, gutë, tha. Vësh, vësh, ka të ode, në rëmë dërën, tha, një të fejtë. Tha, shë, Gjermanet, tu bin pederen. Ja, tha, i pederen, tha. I gjama qaren. Tha, shë, honë, që orëm e ta gjithë. Tha, shërë moment, tha, i shkuqen, nik zgullë të kvalitetet, qërë i shkuqen, nik se pigmentet. Sa kërë të gjojë që orë më sigojnë, thash, ta bi ja letën ja qumilin që të mamën me diplomën. Qikone Gjakovor, më së mërzitin se kjo është pak si ajgore, se me qumilin na që të pëmënoj, prap jemi bashkë, po kjo kje vetëm shtë, se ishma i lasë e si vjetë dërgjën, u e leci me gru, une me gru dhe qumili me gru, qumili këtë gru në kohë të ishme, edhe në kohë gjatë edhe në rëzitë që më ato se gru jam bili kohë nevojt për e unë, se qëtë i dhomin gujtë. E shkrejta kur s'ka shansë më rëzit me muse, i simpatizuzve të mirë, po të ka dhe pa qëtë e prujnë. E shkrejta që du rëzit, ka një kërë e një farë dahë pyllë, punën e mo dhe kamën, 47, në për zonë, vërë, ka një kaci zonë për matë. Reci më bërë në kënjohë që në kësit, së të të ngrutem. Pesh, e shkrejta ngruta të njëri, ka fëmi në shkrejnë të vazhë, në fundë të funit e shkrejta, së me e ta me të jemeni. Unë e kishe po rinë ta, gjyza masaj, dhe me kësi shkon puna fërë për mu, po. Kër shkum në shkoma që nërë që një dini, ta kom që e thame po, kalonë, ta të njëri, ta dhe poshtë, dhe të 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 shani kërën. Që ta shkëmis një akullurë, të jo mbi, ajo gruja e moshtë pini farë vezvese zborë, nësëm ke shkëtëni ju më të rëqini që i veshë i barë, po që ashtu veshë dhe ajo gruja e moshtë pi dhe nek në medicinë ko ka e njuhtu si vezvese e barë, dhe më thëtë i pastërtis të mollë, ko ka lëkan smunje, gruja e ka kalun smunje. Ko muq? E, thash ku muq, kisha thonë, po si jam të me ju, e nëjse. Thash, u gju, thash e gruja të, e po, Une s'thash po të rëmbazi Edha e shkreta Pas që lë... Ha, pëtëri keme tho, e një men Edha e shkreta E shë një farë plakot e shkrujnë Kisë ato, për nuk e shë ato shkrujnë Ati shkrujnë halo me njërë Une të e mon, thoma e shkreta Për janë e trak e nuk ato, të lëpun gjithë në to Une ka pa këtur, thë ka një gruhet Po shkrujnë ati në kalion Kuru que Pa në alë tashë e një ku e unë, lëtë shkrylla me nërë me thonë, sajde. Që fa ti njerë, fa unë, dhe si fa plako, fa se a tuk një unë, fa në që i që për shkrylën, dhe njëri, dhe njëri, dhe shërbimi nëmër 4, zbritje 50%. E, që po prisketi? E, pjev kone me ola tua? Ta shë zëtë e nëshë i që dhe shërbim tyve të një shumë. E, ta shë një kongë, Spanjolo Greko Roboke, t
këto ka kom punu boba jem, pa e marrë nonet. Ati e ka shruhe nonet, pa e marrë boben. Tani, dytë bashkja kanë kënu që mirë, edhe mund kanë marruhe, që shtu shpore jem, që si. Gjashtë, sojnë, gjashtë mu, sojnë nuk rëllojnë, po për nëshe. Germont comme Germont.